përshëndes nderuar shikues në këtë edicion informativ në Top Channel. Nga titulli kryesor të lajmeve veçoi një muaj e gjysmë pas tërmetit. Ka më në fund një bilanc të dëmeve që u shkaktuan. Janë 7.905 objekte të shkatruara. Në Durrës u dëmtuan rënd 62 pallate, ndërsa më e goditur është Tirana me 448 pallate dëmtuar. Është firmosur marrëveshja mes qeverisë shqiptare dhe asaj turke për ndërtimin e 500 shtëpive për të pastrehat e tërmetit. Marrëveshja u nënshkrua në selinë e qeverisë nga kryeministri Rama dhe ministri turk i turizmit, i cili ndodhet në Shqipëri prej 2 ditësh. Në orët e para të mëngjesit të së shtunës, një zjarr ka dëmtuar spitalin e Durrësit dhe prej ande janë nxjerrë me urgjencë të smurët. Për shkak të pranisë së madhe të tymit, zjarri është vënë shpejt nën kontroll, ndërsa ka nisur dhe hetimet. Një vrasje e paramenduar, detajet që dalin nga hetimet pas vrasjes së një gruaje nga Kunati në Paskuqan janë tronditse. E kisha menduar që do t'i vrisja, ndaj nuk e takoja, që mos e kuptonte gjë, ka deklaruar gjatë marrjes në pyetje Erdet Çapoku. Një muaj e gjysmë pas tërmetit, ka më në fund një bilanc të dëmeve të shkaktuara. Janë 7.905 objekte të shkatruara në Durrës, u dëmtuar në 62 pallate, ndërsa më e goditur është Tirana me 448 pallate të dëmtuar. Shifrat janë shpjeguar për Top Channel nga drejtori i Institutit të Ndërtimit Agron Hysen Liu në një intervistë dhënë gazetares Anila Hoxha. Tërmeti i 26 nëntorit shkatroi 7.905 objekte, të cilat u shpallën të pabanueshme nga ekspertët e Institutit të Ndërtimit. Ndërkohë, me terma teknik DSI2 dhe DSI3, klasifikohen mira shtëpi të tjera, që konsiderohen të dëmtuara lehtë apo mesatarisht të dëmtuara, dhe të tilla numërohen 8.748 objekte të prekura nga tërmeti. Drejtori i Institutit të Ndërtimit Agron Hysen Liu i jep detajet e deritanishme mbi bilancin e dëmeve të shkaktuara nga tërmeti. Objektet babanueshëm që janë me DS4, DS5, që neve i konsiderojmë që janë objekte me dëmtime të rënda, neve kemi afërsisht rreth në Tiranë 448 pallate dhe 548 shtëpi. Në Durrës 62 pallate dhe 557 shtëpi. Në Kavaj 25 pallate dhe 30 shtëpi. Në Shijak 30 pallate dhe 550 shtëpi, në Vorë 24 pallate dhe 596 shtëpi, dhe në Kamës 12 pallate dhe 150 shtëpi. Ne kemi klasifikuar që këtu nuk do të rrihet brenda pasi ka rrezikshmëri. Pastaj sipas VKM-s që ka dalë, neve do të bëjmë akt ekspertizën e thelluar për këto objekte, që do të shikojmë kush nga këto është i riparueshëm dhe kush nga këto nuk është i riparueshëm. Menjëherë pas nxjerrjes së këtij bilanci ka nisur ekspertiza e thelluar ndaj objekteve të dëmtuara rënd, nga ku do të vendoset se cilat prej tyre do të shkatrohen dhe cilat jo. Sot që flasim bashkë, janë kryer rreth 20 objekte që janë pallate në Vorë, janë kryer rreth 80 shtëpi banimi, mbyllet procesi sot ose nesër në Vorë për pallatet, po vazhdon procesi për shtëpiat një kaçe ose 2 kaçe. Dhe cili është konkluzioni paraprak për objektet në Vorë? Nuk është thënë konkluzioni akoma, po ka një përqindje të madhe të tyre që janë për të demoluar. Por për shumë pallate të dëmtuara rënd, prokuroria mendon se përgjegjësia nuk është vetëm e tërmetit. 3 prokurori vazhdojnë njëkohësisht hetimet. Siç deklaron prokuroria e Durrësit, janë në hetim 235 çështje që lidhen me cilësinë e ndërtimeve, jo vetëm të pallateve, por dhe shkolla. Njësoj si edhe në prokurorinë e Krujës, ku është përfshirë në hetim edhe shëmbja e një shkolle e rikonstruktuar gjatë verës 2019. Edhe akuza e kryeqytetit ka bashkuar në një të vetë me dosjet për banesat e dëmtuara nga tërmeti në zonat e komunës së Parisit, kombinat ysberisht, porcelan dhe Vorë, dhe ku një sër firmash ndërtimi, inxhinier dhe kolaudues janë vendosur në hetim. Në këto hetime janë angazhuar edhe ekspert nga fusha e inxhinierisë. Ato i përcakton vetë prokuroria se çfarë provash kërkon, po neve rekomandojmë që të merren provat e betonit, të hekurit, materialeve ndryshme të tullave, të llaçit, të gjitha llojet të pjesëve të strukturave që neve i kemi objekt punës tonë. Nga tërmeti i 26 nëntorit, humbën jetën 51 persona, ndërsa qeveria ka shtyrë gjendjen e jashtëzakonshme të pjesshme deri në fund të muajit mars 2020.
U firmos marrëveshja mes qeverisë shqiptare dhe asaj turke për ndërtimin e 500 shtëpive për të pas trehët e tërmetit. Marrëveshja është nënshkruar në selinë e qeverisë nga kryeministri Rama dhe ministri turk i turizmit, i cili ndodhet në Shqipëri prej 2 ditësh. Marrëveshja me shtetin turk pritet i hap rrugë ndërtimit të 500 banesave të reja në Kurbin dhe Thuman. Kantieri i parë i ndërtimit do të jetë në Kurbin, bashki për të cilën kryeministri premtoi zgjidhje edhe për përmbytjet. Ne kemi zgjedhur pikërisht zonën e Laçit, ku besojmë se me këtë projekt do të japim rrugën e transformimit kryesor. Ashtu si kundër kemi folur edhe për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare një problemi të vjetër që lidhet me përmbytje të shkaktuara në mënyrë vazhdueshme. Ve bu talimat gereği Ne jemi këtu në kuadër të vijimit të këtij procesi për të ndjekur porositë e presidentit Erdogan dhe themi që në fund të muajit janar shpresojmë që autoritetet përkatëse shqiptare neve të na dorëzojnë truallin dhe të ndërtojnë këto ndërtesa. Ky kompleks do të jetë i pajisur me të gjitha objektet e tjera sociale që ofrojnë shërbime të ndryshme, do të jetë një lagje shembullore dhe do të jetë ndërpërshtatje arkitekturore vendore, traditën dhe kulturën shqiptare. Gjithashtu këtu jemi me ekipet tona për të vazhduar bashkëpunimin dhe për t'i ofruar ndihmë Shqipërisë, edhe në çështje të tjera që kanë të bëjnë me problemet e infrastrukturës apo me impjantet e pastrimit të ujrave të zeza. Pa u tharë boja marrëveshjes, Rama dhe ministri turk udhëtuan drejt Kurbinit për të parë nga afër zonën ku do të nisin punimet. Apartamentet e reja në këtë qytet do të ndërtohen në lagjen numër 4, aty ku u prishën 7 pallatet e para. Më pas, kantieri i ndërtimit do të zhvendoset në Thuman. Edhe ne tani faktikisht duhet të riorganizojmë nga plani urbane gjithë zonën, aty është ai projekt që thash. Dhe në anën tjetër është projekt mas. Nga qika aty duhet gjithë zgjidhja teknike që të mos kemi më probleme. alan teslimi hızlı bir şekilde yapılabilir mi? A mund të dorëzoni shpejt në fjalë ato që është ndërtimit? Brenda javës. Pasi përcolli mikun turk, kryeministri vizitoi disa familje të cilat jetojnë me qera, në pritje të banesave të reja. Në orët e para të mëngjesit të së shtunës, një zjarr ka dëmtuar spitalin e Durrësit dhe prej andeja nxjerr me urgjencë të sëmurët për shkak të pranisë së madhe të tymit. Zjarri është vënë shpejt nën kontroll, ndërsa ka nisur dhe hetimet. Ndodhemi në spitalin e Durrësit ku një godin 4 katëshe pas mesnatës është përfshirë nga flakët. Gjithçka ka nisur në katin e parë ku shkak dyshohet paraprakisht të jetë bërë një shkëndijë elektrike që ka shpërndar më pas në të 4 katet e kësaj godine që është pas meje, tym dhe ka krijuar panik të gjithë pacientët që ndodheshin në spitalin e Durrësit. Grupi hetimor ka menduar fillimisht që ka qenë një shkëndim në panelin e katit parë dhe si rrjedhim i kësaj ka pas tym të zi. Dhe panelet komunikojnë njëri me tjetrin dhe ky tym ka shkuar deri në katin e 4, ku duket ati nuk ka pas ku të shkojë dhe ka pas problemin më të madh. Më këtë jemi lajmëruar rreth orës 12:25 nga stafi i urgjencës që është në shërbim dhe në brenda 20 minutash kemi arritur të evakuojmë rreth 120 pacientë që ka pas godina. Falëmbëritjes në vendngjarje të forcave të policisë, zjarfikësve, por edhe vetë personelit të spitalit, pacientët janë nxjerrë në kohë pa u lënduar dhe janë zhvendosur në pavionet të tjera të spitalit të Durrësit, ndërsa 5 persona janë dërguar në Tiranë për mjekim më të specializuar. Pacientët tregojnë për Top Channel se si të pafuqishëm, të kapur në befasi përjetuan ato momente. Për zotin, për moshën time që kam, tërmeti ishte lula për aktimra. Unë që kam përjetur që shqipje, katet e tjere duke zbrit nga shkallët e emergjensës, batanie, me qaqaf, si të them, në mendjen time është e zorshme shkullet, që në nëzorën në mënyrë urgjente jashtë, se jemi të pafuqishëm. Po mos ne kemi net jashtë, gati 2 orë, dhe sa u stabilizum në... Me herësia diktuan infermierët, erdhën në zhurën në si të njërta. Pastaj erdhën në ambulancat, në amurën në asun të spitali tjetër. Doli tymi, pa unë në nxjera nënën për pësqerë. Në një bashkëbisedim me gazetarët këtë të shtunë, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha theksoi se Shqipëria duhet të shkojë sa më shpejt në zgjedhjet parakoshme. Sipas tij nuk ka rëndësi sistemi, pasi asnjë sistem nuk ka për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme, po nuk e ndam politikën nga krimi, tha ai.
Kreu i opozitës deklaroi gjatë një konference për shtyp se Partia Demokratike do të kërkojë zgjedhje të parakoshme një ore më parë. Shqipëria nuk është e Edi Ramës. Madje nuk është as e Partisë Socialiste, e cila sot në pjesë më të madhe është jashtë tepsisë, se tepsia është e kriminalëve, është e snajperistëve, është e drogaxhive, është e përdhunuesve, është e oligarkëve. Shqipëria është e gjithë shqiptarëve dhe janë shqiptarët ata që vendosin nëse do të rrim peng të një njeriu dështuar dhe një qeveri dështuar si kjo, apo do të shkojnë drejt zgjedhjeve të parakoshme. Ne absolutisht do të përdorim të gjitha mjetet dhe format për ta sjellë këtë ditë një orë e më parë, për të sjellë zgjedhjet e parakoshme një orë më parë për të bërë ato realitet. Sipas Bashës, problem nuk është sistemi zgjedhor, problem mbetet krimi në politikë dhe paratë e pista. Nuk kam absolutisht asnjë problem me sistemin e listave të hapura apo listave kombëtare. Është një vendim që i takoj shqiptarëve, por është gjë më e gabuar në qoftë se diskutimi për dekriminalizimin e politikës, për ndarjen e politikës nga krimi, përfundon në diskutimin për sistemin. Është nderi më i madh që i bëhet Edi Ramës, kriminalëve tim parlament, kriminalëve tim bashki, njerëz që sot fitojnë qindra, mijëra euro, miliona euro çdo ditë në kurriz të shqiptarëve. Ky është Top Channel. Një vrasje paramenduar, detajet që dalin nga hetimet pas vrasjes së një gruaje nga Kunati në Paskuqan janë tronditse. E kisha menduar që do ta vrisja, ndaj nuk e takoja që mos kuptonte gjë. Ka deklaruar gjatë marrjes në pyetje Erdet Çapoku, i cili masakroi me bish sqepari dhe thi kunatën e tij Enkeleda Çapoku. Dëshmitë e dhëna nga familjarët e vrasësit Erdet Çapoku, si dhe të vetë autorit, por dhe ekspertiza e trupit të viktimës Enkeleda Çapoku, nxjerrin në dritë detaje të rënditse për motivet e krimit. Burimet të Top Channel bëjnë me dije se i vllait të dyshuarit për vrasje Ervin Çapoku ka hedhur poshtë pretendimet e Erdetit se ja kishte lënë vllai porosi ruajtjen e së shoqes. Më datë 27/12/2019 unë kam shkuar për të takuar vllain që është në burg, Eltonin, me të cilin kemi biseduar për konfliktin që nusja e Eltonit, Enkeleda, kishte me vllain ton. Eltoni më tha që foli Erdetit se ai nuk ka punë me gruan time dhe se Enkeleda e dinte vetë se çfarë bënte. Foli se mos na bën ndonjë skandal apo proçk me Enkeledën. Tronditse është dhe deklarata e kushëririt të dyshuarit, Apostol Bidika, i cili thotë se kur i tregoi Erdetit për vdekjen e Enkeledës, në telefon përgjigja ishte: "Pse, ka vdekur ajo?" Mbrëmjen që kreu vrasjen, Erdeti kishte fjetur pikërisht në shtëpinë e Bidikës, të cilin e ka djaldaje. Në lidhje me vrasjen, vetë Erdeti ka treguar gjatë marrjes në pyetje se kishte marrë një bisht druri të sqeparit që e kishte në shtëpi si dhe një thik, dhe pasi piu një birë dhe raki rreth orës 23:30 minuta, ishte nisur për te banesa e Kunatës. Kam pa rrotull, nuk ishte njëri, kam rënë derës me supë dhe u futa brenda. Pasi e dija që shuli nga brenda ishte i dobët dhe kam shkuar direkt te krevati te dhoma e gjumit. Unë e dija që Xhevaire fjolla flinte te krevati dhe Enkeleda me vajzën te krevati dopjo. Kam qelluar me shkopin e drunj një herë në krah Xhevairen që të mos ngrihej, pastaj kam goditur në fillim me shkopin e drunj te Enkeledën dhe kur ajo reagoi u ngrit, mua mu errën syt dhe kam nxjerr nga brezi thikën dhe e kam goditur pa e ditur se ku disa herë, por se sa herë nuk e kujtoj. Ky është rrëfimi i Çapokut, që thotë se armën e hodhi në ujë te kura e ngushtë dhe shkoi për të fjetur te kushëriri, ku dhe e gjeti policia një ditë pas vrasjes. Në lidhje me motivet e krimit, ai thotë se e mori inat Kunatën në momentin që Enkeleda bëri kallëzimin, duke lënë të kuptohet se ishte një vrasje me paramendim. Dhe sa herë më kërkonte lekë Enkeleda, i jepja dhe shkoja mirë me të. Por pasi më ishte betuar që do më fuse në burg, unë isha betuar që do e vrisja, sepse më kishte marrë tër lekët e punës që bëja dhe nuk kisha faj. Vetëm se unë kisha hetuar që ajo shkonte me meshkuj të tjerë dhe vllai im dhe burja saj ishte në burg. Unë e bëra këtë sepse ajo më bënte presion se do më fuse në burg kot. E më prishi me vllain vetëm se unë i zbulova lidhjet intime. Krimin e kishte planifikuar më përpara, por jo se kur, por një ditë do ta bëja edhe për këtë arsye nuk i dilja para Enkeledës, që të mos krijoja dyshime. S'kam asgjë tjetër. Në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës propozojnë që ulja e çmimit të biletave të bëhet duke përdorur subvencionet shtetërore për kompanitë ajrore, si në Maqedoninë e Veriut. Aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës po njeh një rritje të vazhdueshme të numrit udhëtarëve që e zgjedhin atë, por çmimet e biletave nuk ndryshojnë siç ndodh në disa vende të rajonit. Kompanitë ajrore thonë se për të ulur çmimin e biletave duhen subvencionime të qeverisë, siç ndodh në Maqedoninë e Veriut. Zëdhënësja e aeroportit Adem Jashari, Valentina Gara, thot për Kosova Press se aeroporti po punon shumë që të sjellë kompani të reja ajrore,
edhe të shtojë frekuencën në destinacionet ekzistuese, çka edhe do të ndikonte tek çmimet. Edhe pse çmimet e biletave rregullohen varësisht nga kërkesat e tregut, arsyeja pse udhëtarët tonë vazhdojnë të shfrytëzojnë aeroportin e Shkupit është për shkak se qeveria e Maqedonisë ka subvencionuar kompanitë ajrore të cilat operojnë në aeroportin e Shkupit. Këtë ka bërë me qëllim që ata të kenë një zhvillim të turizmit më të madh, kanë qenë më të fokusuar në turizëm. Nëse modeli i njëjtë apo praktika e njëjtë do të aplikohej edhe në aeroportin e Prishtinës apo në kompanitë ajrore të cilat operojnë në aeroportin e Prishtinës, atëherë gjithsesi do të kishte ndikim dhe do të kishim një ulje të çmimit të biletave. Për sezonin veror 2020, nga aeroporti i Prishtinës do të operojnë edhe avionët e kompanisë British Airways, ndërkohë sipas zëdhënëses destinacionet me më shumë fluturime nga aeroporti i Prishtinës janë Zvicra, e ndjekur nga Gjermania, Vjena dhe Stambolli. Në Iran kanë shpërthyer protestat ku njerëzit po brohorasin me zë të lartë kundër sistemit, madje kanë quajtur vrasës liderin Ali Khamenei dhe Qasem Sulejmanin që u vra disa ditë më parë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një sulm me dron. Sipas Sky News, në Teheran është arrestuar ambasadori britanisë së madhe i cili më pas është liruar. Më herët Irani e pranoi fajin për rrezimin e avionit Ukrainas, ndërsa u shfaq edhe një video ku duket një raket që goditi avionin duke vrarë 176 persona në bord. Pranimi se ishte një gabim është bërë edhe nga presidenti i Iranit, i cili tha se personat që shkaktuan tragjedinë do mbajnë përgjegjësi. Top20channel.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Top20channel.tv, të parët për shqiptarët. Në Korçë është vënë në skenën e teatrit shfaqja Zhigolo. Monodrama amerikane flet për një zhigolo shëronjës dhe mashtrues. Johan Padan dhe Amerikat, monodrama e njohur e aktorit Dario Fo me regji të Milto Kutalit dhe interpretimin e aktorit Arben Derhemi, ishte para shfaqje për këtë vit të ri artistik në teatrin e Korçës. Komedia i paraprin një kalendarit të ngjeshur aktivitetesh artistiko-kulturore që gjallërojnë mbrëmjet në Korçë. Në qendër të komedisë është një personazh që është herë fallxhor, herë shëronjës dhe herë zhigolo, duke përcjell një mesazh të fortë. Po nuk mund t'ja japësh të dënim këtyre çka? Ja. Unë mendoj që atmosferës shqiptare i shkon shumë përmbar kjo vepër. Këtu kemi të bëjmë me një thirrje për më shumë humanizëm, për më shumë dashuri njerëzore. Sot mundësitë e komunikimit janë të tilla që edhe me kanibalet mund ta gjesh fjalën, sikundërse e gjen personazhi i Johan Padani, dhe si ka mundësi që të mos e gjejmë në njerëzit e qytetëruar me njëri tjetrin, sikundërse është edhe metafora që vjen në këtë vepër. Kisha kohë që duhet vija në Korçë me këtë shfaqje. Publiku ishte i mirë, i ngrohtë, publik i këndshëm. Gjithmonë publiku i Korçës ka qenë i tillë. Johan Padan dhe Amerikat dhe Rno vetëm e tregue janë dy shfaqjet e para që u vunë në skenë në teatrin e Korçës, brenda së njëjtës ditë duke çelur vitin e ri artistik. I njëjti protagonist me dy interpretime njëri pas tjetrit, aktori Arben Derhemi, u mirëprit nga publiku, të cilit i dhuroi emocione të forta. Kaq për këtë edicion informativ në Top Channel, mirupafshim bashkë.